Por sa shpenzojnë familjet shqiptare dhe si që ndronë kjo në raport me madhësinë e familjes, por edhe nivelin arsimor? Gjorgjina Deda, drejtuesja e Scanintel, do të japë më tepër detaje. Gjorgjina, përshëndetje, mirë se erdhe. Letjada, mirë se ju gjej. Fillimisht, Gjorgjina, cila është struktura e shpenzimeve dhe si është ky raport para në krahasim me një vit më parë? Pak ditë më parë, Ada, Instituti Statistikave nxori publikimin e anketës së buxhetit të familjeve, një publikim që padyshim është shumë i rëndësishëm, pasi reflekton karakteristikat e konsumit të një popullsie, pra në rastin ton të vendit ton, pra të Shqipërisë. Nuk është se ka patur shumë ndryshime në strukturë, vazhdon që peshën kryesore ta kenë të njëjtat grupe që e kanë patur dhe vitin e kaluar, më konkretisht për t'u referuar grafikut, shohim që peshën kryesore e zën ushqime dhe pije jo alkolike, pra në një peshë prej afërsisht 39.6%. Në total familjet shqiptare në vitin që lam pas, pra të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave për këtë tregues, për llogaritë në rreth 91.000 lekë në muaj. Pra nga kjo 91.000 lekë në muaj, rreth 40% shkojnë për ushqim dhe pije jo alkolike, një peshë goxha e konsiderueshme, që siç e ndoqëm edhe në materialin më përpara, pra kjo ndryshon shumë nëse analizojmë vendet e Bashkimit Evropian që kanë një peshë goxha më të ulët pra për këtë tregues. Në vendin e dytë shohim që janë shpenzimet për banesën, ujin dhe energji elektrike, të cilët kanë një peshë pra specifike prej 9.7%, më pas vijojnë restorante dhe hotele me një peshë prej 7.4%. Por gjatë viteve, Ada, pikërisht zëri restorante dhe hotele ka njohur një rritje të shpenzimeve, kjo edhe për shkak të zhvillimit të turizmit, që është reflektuar edhe në daljet e shqiptarve, por gjithashtu edhe në rritjen e shpenzimeve që kanë patur ato shifra që reflektohen në Bankën e Shqipërisë. Ndërkohë, qoftë se shohim zërat që kanë peshën më të ulët në strukturën e shpenzimeve të familjeve shqiptare, janë argëtimi dhe kultura, gjithashtu ndër të tjera kemi arsimin që zë një peshë prej 3.5%, një peshë goxha e ulët, gjithashtu kemi komunikimin me 3.8%, pije alkolike dhe duhan me 4.2%. Ajo që vjet re është se një pjesë e mirë e konsumit, nëse krahasojmë këto zërat në fund, pra shqiptarët më shumë shpenzojnë për vestet, le t'i quajmë kështu, pijet alkolike dhe duhanin, sesa për argëtimin dhe kulturën dhe arsimin. Që gjithmonë janë edhe kanë qenë të rënditura në fund. Po, gjithmonë kanë qenë të rënditura në fund. Nëse krahasojmë me vitin e kaluar, nuk është se ka ndonjë diferencë goxha të madhe. Varion diferenca nga 0.1% në minus 0.1%. Nuk është se ka ndonjë ndryshim goxha të lartë. Megjithatë, ka një ndryshim goxha të lartë në strukturë gjithmonë nëse analizojmë vendet e Bashkimit Evropian. Pra kemi karakteristika të ndryshme të konsumit, le të themi në këtë mënyrë. Megjithatë, kjo anketë ada nxjerr edhe karakteristika të ndryshme në bazë të tipologjisë së familjeve. Dhe unë të doja që të bënim disa përllogaritje të shkurtra në bazë të dy grafikëve që do të vijojmë të analizojmë. Kalojmë te grafiku i dytë për të parë se si llogariten shpenzimet mujore për konsum në bazë të arsimit të kryefamiliarit. Sigurisht që arsimi është një komponent shumë i rëndësishëm që reflektohet në një pagë më të lartë dhe kështu kjo rrit dhe kapacitetin për shpenzime më të larta dhe për konsum më të lartë. Siç e shohim edhe nga grafiku, sigurisht që familjet të cilët e kanë personin e referencës me arsim të lartë kanë shpenzime më të larta, ku në vitin 2023 kjo vlerë për llogaritë në rreth 115.000 lekë, nga 107.000 lekë që ka qenë në vitin e kaluar. Megjithatë, ajo që ka vjetë re në bazë të arsimit, shohim që konsumi është rritur gati në të gjitha tipologjitë, pra në të gjitha familjet që e kanë patur sipas arsimit të kryefamiliarit. Ndërkohë, vetëm nëse i referohemi arsimit 8-9 vjeçar, ka patur një rritje diçka më të ulët se sa në rastet e tjera. Megjithatë, do doja të bëja një analizë shkurtër ada për të parë se sa vlen diploma në Shqipëri, e thënë kështu. Nëse marrim pra diferencën mes arsimit familjeve që kanë kryefamiliar me arsim të lartë dhe atyre që kanë arsim 8-9 vjeçar, vjet re një diferencë prej 30.000 lekësh, pra pak a shumë ada, kaq mund të themi se vlen diploma në Shqipëri. Ndërkohë nga ana tjetër, po ta llogarisim pra familjet me arsim të lartë dhe ato me arsim të mesëm, shohim që është një diferencë prej 19.000 lek. Pra shifra orvatet pak a shumë në 20.000 lek dhe në 30.000 lek. Pra ka që mund të themi se vlen një diplomë Shqipëri gjithmonë referuar pra anketës shpenzimeve mujore. Të shpenzimeve mujore për pasojë konsumit të familjeve shqiptare. Ndërkohë në grafikun e tretë, pra ne u njohëm me situatën sa i takon tipologjisë, pra dhe shpenzimeve në bazë të tipologjisë në këtë rast të nivelit arsimor, po sa i takon madhësisë së familjes? Ndërkohë, çfarë doja të thoja në grafikun e dytë atë është fakti që në Shqipëri familjet që kanë një kryefamiliar me arsim të lartë është një përqindje, është një peshë goxha e ulët ndaj totalit
të familjeve shqiptare. Në qofë se kalim të grafiku i tret i cili flet për shpenzimet mujore të konsumit, pra si pas tipologjis në këtë rast sa i përket madhësis, kemi disa indikator, pra familje me një person të vetëm, familje me një person të vetëm dhe fëmijë në varësi, për një person të vetëm, shpenzimet mujore shkojnë në rreth 55.000 lek në muaj. Ndërkohë, personi vetëm me një fëmijë në varësi për llogaritet në 74.000 lek në muaj. Nga ana tjetër, dy të rritur pa fëmijë shpenzojnë rreth 71.000 lek në muaj, ndërsa dy të rritur me fëmijë rreth 92.000 lek në muaj. Në qoftë se do bëjmë edhe këtu të njëjtën ushtrim që ne bëm te grafiku i dytë, shohim që pak a shumë një fëmijë mund të themi që rrit konsumin me afro 20.000 lek në muaj. Pra kjo është diferenca. Në qoftë se shohim te një familje e përbërë prej 3 persona dhe një familje e përbërë prej 3 persona me fëmijë, shohim që diferenca është më e ulët me afër 10.000 lek. Ndërkohë që mesatarja e shpenzimeve shkon gati 91 Po, 1675 lek në mund. Le ta theksojmë dhe një herë Ada që një familje shqiptare e përbër prej 3.7 persona mesatarisht, pra është kjo vlera që rezultatet e censit kanë treguar, konsumon, shpenzon në muaj pra rreth 91.675 lek. Pra kjo është mesatarja. Sepse edhe kur shohim pra këto tregues sa shpenzon personi vetëm me fëmijë në varësi ose pa fëmijë në varësi, pra në varësi të tipologjisë së familjes, ndoshta duken për shumë nga ne, nëse i marrin personalen, duken shifra të çuditshme, megjithatë le të themi që kjo është mesatarja kombëtare dhe shifrat janë gjithmonë zyrtare referuar Institutit të Statistikave në publikimin më të fundit. E qartë, Xhorxhina, unë falenderoj për gjitha detajet e përcjellura në studio. Faleminderit, Ada.